E qa di kam, kam alësë mësë vjeni bje derës mëjnë, se pash me nërë bakë shumë. A bja. Po më griti gjisin e më thoshtë dhe pëse bëm video. Qa gjetë mu me ty? Qa t'ka gjetë më shpi, qa t'i bëjmë? Ante rasis të rikë bëllë dhe me i vetë, kjo është. Po që bërë azimë, bërë avet... Po që t'alë është gjithë marë me njerëzi, që pëse me ka me popshit, ku pëtanë së mund t'alë është me ato në rrugë, nuk e di. Po jam komshiu, zëmë. Po pikërisht, pra. Po jam komshiu, mam lejo e të themë. Po jo, se në... Jo, nuk funcionohë këshurë me jo. Unë do vete të shërë, të zëmë. O zëmë, do... Që 7 vjetë në Milano, herë për shtë zëmë, jam komshiu të vjetë ti. Po, është e pa drejtë, mojë. O zëmë, është shumë e drejtë, dhe mirë të ka bo. Mua nga... Shikoj që atë e bëjë. Mua nga ngrëgishti, shikoj që. E di që atë e bëjë? O zemra, mire madhe, kjo për zemë strë. O moza, kju di moj la finestra? Moza, kju di moj la finestra? Ja moza, o moza, ka më një dhe buri moza. Moza. Romeo, se i kam komshi. Moj moza. I kam komshi. Ma dove staj andando, moza? Ja, e mbylli, e mbylli. La chiuso. La... Ja, kushurire mozës. I ka dy pare mërë në kokë, ja. Ja, me çantë. Erdi u fund në shpi mbylli dritare. Kurse moza ka lën vajzën e vogël pastroj. Ma ke gjenitori ke si jetë, moj. Moj moza, ma ritorna. Maritorna, mëj moza, rritorna.